Këngët e Krishtlindjes kanë pushtuar sheshin Skënderbej mbrëmjen e djeshme në vigjilje të festës së besimtarve katolike ortodoks, ditën e lindjes së Jezu Krishtit. Mbrëmja e Pashkë hapi si parin e festivalit me këngët më të veçanta për besimtarët e krishterë. Krahas këngëtarëve të njohur të muzikës së lehtë, pjesë e skenës ishte edhe kori i fëmijëve, të cilët ofruan spektakël për të pranishmit. Për më shumë se një orë, besimtarët, por edhe qytetarët e tjerë, ju bashkuan atmosferës së veçantë që u krijua në sheshin Skënderbej. Më pas ata u drejtuan kishës, ku gjatë mesnatës u mbajt mesha e përvitshme për lindjen e Krishtit.